Në vijën bregdetare të Lezhës ka zona të cilat janë kthyer në oaze për shumë pushues, një ndër këto zona është padyshim plazhi i Kunes. Larmia e peisazhit, pemët e pishave që dhurojnë hije natyrore për të vijuar më tej drejt lagunës me të njëjtin emër, po bën plazhin e vogël të Kunes shumë të frekuentuar. Numri i pushuesve dhe i akomodimit në këtë zonë është i limituar, ndaj shumë familje e zgjedhin për pushime ditore të fundjavës apo më tepër. Plazhi i Kunes në përgjithësi është i frekuentueshëm sepse është i virgjën. Është i plazh që nuk ka shumë vite që është filluar si plazh. Tani gradualisht po tërhiqen më shumë nga shëngjini e vinë këtej. Kryesisht vinë familjar, është vend i qetë. Ka edhe detin edhe pyllin, që raste të ralla si mund të gjenjsh. Normalisht akoma s'ka filluar tamam plazhi sepse në është i degradata 15, njerëzit janë në punë, ekonomia ndikon sa dhe pak, por mirë duket. Më shumë vinë kosovarë, po vinë edhe nga Tirana, vinë edhe nga Laçi, vinë nga Lezhë, nga plazh ditor. Është plazh ditor. Vinë, bojnë plazh gjatë ditës dhe kthejnë darkë. Sa të kënaqur janë pushuesit me zonën këtu, duke qenë se ndërthuret edhe me pishat, me lagunën, me të gjitha? Ikun shumë të kënaqshëm prej këtu. Se vërtet është vend i bukur. Thonë drejtin për mushkajat ka problem. Nuk është që është marë shumë shteti me këtë punë. Vite tjera kanë ardhë si vite nuk i kanë pa akoma. Është problem shqetësues. Çfarë keni bërë? Keni ndërhyrë vetë? Jena mundu vetë, kena hedhë në ato mundësi të jona. Rrëthë për sharkë lokalit, restorantit, ku njerëzit pushuesit vinë. Janë pushuesit ata të cilët tregojnë vlerat e rralla të kësaj zone dhe arsyen pse janë miq të përhershëm aty. E zgjedh sepse është qetësi, është ka pastërti, është shumë gjithçka është okay. Mbi të gjitha, sidomos te bregu i detit, edhe nëse deti dalgët nxjerrin pa pastërti, këtu nuk gjen kur pa pastërti sepse janë të shumë i kujdesshëm. Pronari që për çdo ditë e pastron. Për mua unë këtu kam vite që vi, me thënë vërtetën, dua edhe një çik qetësi. Do të thënë jo atje ku ka shumë, sepse edhe mosha jon e kërkon pak të qetësinë. Historikisht ka kanë plazh kombëtar. Zona tjera ka kanë zonë kufitare, nuk kanë guzukush me gjupesh. Edhe rona hedhën nuk ka guzukush me ba plazh. Pashnjini është plazh se duarsi, po ne zjarë është i pastër, ma shumë pastër nga këto punojës e të vinë, edhe është më tepër që më vendar i viktu. Ma shumë të vinë Kosovarë, zëkonisht, edhe Macedonas. Kam qenë e në duarës një 10 ditë në Golem, dhe ati që plazh i bukur, po kështë shumë kandida detit. Edhe ku ishte në detë, djekë të tupi. Si do qofte, bregdeti ja jetë, ari pastër. Edhe sikur se unë për shumë më kalin bregdet peshkimi, e kam pasion. Po mirë që një dë vjetë vim këto mirë. Ashtë viti më zgabofsha i 4 të këto, shëngjën që të venë ku jemë. Gjon vrejtjer nuk ka, me gjithë që kjo furin ma pak përna pengon, për ato jo, sështë varët bineve, mirë është. Po më shkoni atë janë problem për ju? Deri me tash jo. Mm-hmm. Jo. Darkave kur lëvizni, kur bëni shitje të darkës? Jo, nuk pengojnë kur gjanë. Jo, mirë është. Duke që në zonë mbrojtur, në Kune nuk janë lejuar ndërtimet shumë kaqe, ndaj ajo vion të ketë të njëjtat ngjyra si para shumë vitesh, e për këtë, i mban gjatë edhe pushuesit besnikë.